Masat kufizuese në Britani të Madhe pritet të zjatën për rreth 21 qershorit, duke vonuar kështu hapjen e plotë të vendit. Është kryeministri Boris Johnson ai që do të bëjë me dije vendimin e autoriteteve. Programi lehtësues me 4 hapa i Anglisë planifikonte që të gjitha kufizimet e mbetura do të hiqeshin më 21 qershor. Por Britania e Madhe ka përjetuar një rritje të rasteve të reja COVID-19 në javët e fundit, duke cilësuar si shkaktar variantin Delta të virusit që vjen nga India.